Domethonë ti këtu punon si çoban? Si çoban. Ha, që pse, pse kum le me qëtë punë unë jem. Axhë, u më the që i ki 75 vjet, po. edhe nuk je kanë asnjëherë te doktori. Ja, hiq. Kurrë nuk je kanë? As kum hongër, as hap, as kum gjumë, as hiq. Kurrë, as nuk pin tableta tash për tash? Mm -mm. Ata diku që e ka babën në Gjermani, ai s'punon. Po ata mu më kanë thonë ata djemtë, e shoqja më shko, më shko, po unë s'un rri pa punë, unë për veti s'un rri pa punë. A të pagujnë mirë? 400 euro. Po s'o mjaftushëm, po me edhe një mimi dhonë, po s'o. Doktor s'jem konë, unë që 75 vjet s'e di gjo doktorit. Axha Ziadin, tregona pak qysh është me punu me, me delme? Me delme që shumë, që të me i klot me asi që të kur që A është punë e lodhshme? E lodhshme, po kur në vronë në do në lodhë me të lodhën, kur në diell mirë, s'të lodh hiq. A është kjo punë me ba me qef, se nëse s'e ban, nëse s'e ban me qef, s'mundesh me punu me to? A s'e bon, jo dhe ju. Prej ka je ti? Unë e boj, se unë e jem konë në stop, kum rrit me këto, jem rrit në bjeshë e kamos. I Dragashit unë jem. I Dragashit? E pse je në Kaçanik? Po erdha këtu e një kum pas nu një këtu ta e plaki, po ai ka në më e kum nënë opet ka ardhë nga marrë. Prej Dragashit u ardhë ka marrë ka pru në Kaçanik edhe po punon po, këtu? Po, këtu. A të pagujnë mirë? 400 euro. A është mjaftushëm për ty? Po s'o mjaftushëm, po me edhe një mimi dhonë, po s'o. Në kohë të sotit nuk është mjaftushëm as një mijë euro me jo, pas po një po, po. Tregon pak qysh i ke punët me shnet. Mirë. Doktor s'jem konë, unë që 75 vjet s'e di gjo doktori. Domethonë ti me shnetën tane me forcat e tua po punon këtu edhe vjen prej Dragashit të tonë çdo ditë në Kaçanik. Jo, jo, s'të këtu fle. A këtu, këtu do me kom thonë këtu je sobën, vendos? kom kë televizorin, i kom krejt aty me kupatila me krejt i kam. Domethonë ti këtu punon si çoban? Si çoban. Po. Këto, këtë punë e bën që sa vjet? Ha, që pse, pse kum le me qëtë punë unë jem. Me këtë Me punë? dhen, me non stop me lë me dhen. Nuk t'u ka mërzit asnjëherë? Jo, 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 jo. E bën me shumë qef. Po. Kallzon pak, kur ti shef të ritë që nuk punojnë, shkojnë, dalin, pinë kafe edhe nuk punojnë, çka menon? Çka kishe me ju Ata, thonë? ata, ata i përgjithë s'punojnë, ata se kanë kush i punojnë edhe hanë. E për që ato se unë e pa qa duhet me punu, se s'ka kush pa qare, unë duhet me punu. E ata dikush që e ka babën në Gjermani, ai s'punon, se e ka parën për shëtitit e ka. Po duhet me punu edhe vet, ai për veten e vet, me kriju familje. A e s'dojnë ata me punu të rritë fort. Çka kishe me ju thonë ti atynve? S'po di, gjo me ju thonë, unë i që valla s'di gjo, çka me ju thonë. Sa si kur për para që ju ko, nuk ko. Me të moqmet. A ka ndryshu jeta prej kohës tane edhe sot që po jetojnë Po njerëzit? qysh ka ndryshu e qetër, atëherë u konë qetër që kohë qetër, qetër kohë. Qysh u konë atëherë jeta, e keni respektu njani tjetrin? Po atëherë kanë respektu pleqtë, kemi respektu këtë, që tash nuk respektojnë as të ritë, as hiq që ta hiq. A shkojnë sot për sot musafirët te njani tjetri, sikur ma herët qysh e keni Shkojnë, bo? shkojnë, po. Shkojnë. A po i presin musafirët të njëjtë, a hala? Po, la i presin qëtu. Po që të ma shumë i presin qetore, mo. Kallzon pak, axhë, sa menon që e ka çmimin një delme me shit? Një delme, Po. 300 euro, më do që s'u kanë. A është pak shtrajt? Po, nëse shtrejt, do, po kush do me marrë, kush e ka me, kush e ka. Kush ka pare e merr, Po, kush s'ka. qëta, kush s'ka se merr. A është tregon pak, a të kish met marak me punu najherë diçka tjetër jashta se çoban me, me, me punu? Po mo që tu mo kam rri, mo unë s'kam që me punu, mo që të se s'marrin mo, mo unë plak. Po nëse ishe kthy edhe një herë në kohën që je kanë i ri, çka kishe bo? Ha, kishëm punu atë që të se unë kom punu e në Beograd 20 vjetë. Qa ke punu në Beograd 20 vjetë? Që se që kemi la ulicat. Atje u kone. Ka 2400 marka i mish në muj. Mm -hmm. shumë. Tregon pak qysh e ke qysh e ke përjetu luftën, se ti je gjeneratë e vjetër edhe e ke përjetu luftën. Po unë s'e kom përjetu hiç luftën se ne jemi konë në Shqipni. Në Shqipni. Këtë Kosovarët janë konë në Shqipni kanë dalë, në Maqedoni. E qysh, qysh jeni ni kur keni dëgju për ata që janë konë në Kosovë dhe kanë Allah, përjetu? Allah, keq u konë, keq, keq u konë. Shumë, shumë, keq u konë. Sot për sot a po jetojnë atë lirë, a po jetojnë jetën qysh po dojnë na vetë? Po që të po jetojnë ma mirë të të rritë. Me kan jeton ti? I kom unë e shoqen e kom. Me shoqen jeton në shtëpi? Shoqen edhe djemtë i kom edhe vajzat i kom. Ki djem edhe vajza. A ju thua atyne që duhet me punu diçka tjetër? Ato punojnë ato të shpia që të punë të shpisë i punë. Po jo, ato janë të martuta, të shkunta. A, pa, a pas edhe nipa e mesa? Po, plot kemi, plot. Mashallah, hmm. qysh është me konë gjysh? Mirë, mirë. Sa i do nipat e mesa, qysh e përshkrun dashninë për ta? Po i do shumë, unë se ka një të vogël, ajo çika vogël, ajo shumë e mirë, o tepër, o e të knaqën e kërë. Po që të gjukon, se unë ajo rritë në Mitrovicë, mm -hmm. Burri në Mitrovicë, po që të ka shku në Gjermani, e ka lonë ato, ka shku në Gjermani. Se. Me ta, me të pas ardh ty mundësia sa, sa ke qenë hala i ri, a kishe dalë në Gjermani me jetu? O, me një që mu. Qysh? Pa atëherë kur jemi konë, kohë në Jugosllavi, atëherë Tita kur konë. Mm -hmm. Tita, atëherë kemi mund pa shoqen, hiç pa viza me shku në Gjermani e ku dush, në punë me njëri. A je shku ti atëherë? Jo, unë shkova se e kum pas mirë, të rrogën 2400 marrë mirë këm, s'shko shumë unë aty. A i bjen tash pishmon që s'je shku? Po i kum ra pishmon se ta e kishë marrë benzinin. Bile benzinin e Gjermanit e kishe marrë. 1500 euro i kishe marrë. A shkona pak a çka delmet edhe i shofmi prej afër Hajde, qysh janë? hajde, hajde. Sa Po. delme, sa delme agjirun këto krejt? Po janë ja 300 copa. 300 copa. Aha. A mundesh me ja dal vetë me i kqyr? Jo, jo, i dalin edhe ata i këqyrin vetë, i këqyrin ketë, unë vetë i kloti, ata në kësho mi këqyrin ketë vetë. Ti veç e Se, kullot. po, kanë kindjan më renda ata i këqyrin, Mm -hmm. që ato i kanë. Puna jote është e qetë, Po. pa presion, Jo, jo, presion. e ki në natyrë, shnetshëm, krejt Po, atë dhe, mirat. Po, dhe. Qysh Po, kjo bjeshka u konë ma mirë se këtu. bjeshk u ka ma mirë se ma këtu. mirë, po. Sa të pengon kjo zhurma e autobanit që është këto prej veturave? A të pengon? Jo, mu kurgjo. Hiç mu kurgjo, s'pengon hiç. Ty s'pengon hiç kurgjo. Jo, jo. Ti e pas jetën për marak. Po, unë jo. Po ata mu më kanë thonë ata djemt e shoqja më shko, më shko, po unë s'un rri pa punë, unë për veti s'un rri pa punë. hiç. S'munësh me nejt veç Ja, në shpi s'mundi mbrenda. pa punë unë. hiç. E qysh i shef ata ata bashkëmoshatarë tu që rrin veç mrenda tu nejt. Jo, ata punojnë edhe ata punojnë, kanë dyqanet, kanë asi punojnë. Po Kanë dikush që djem në Gjermani, kanë ata, ai s'punon, unë punoj. Ai s'punon se djemt i kanë në Gjermani, punojnë. A ma mirë me pas parën hazër sikur ata qështu me punu. Jo, be hazër, me punu ma mirë, dhe se. Me punu ma mirë, Mm, me gjallnu, me dal pak, Po dhe, po, me pa diçka ndryshe. po, Axhë, u më the që i ki 70, 75 vjet. po. Edhe nuk je kanë asnjëherë te doktori. Ja, hiq. Kur nuk je kanë? As ku mongra, të hap, as ku gjumë, as hiq. Kur as nuk pin tableta tash për tash? Jeton me krejta kushtet bimore që janë. Po dhe, që si. Qysh është për mos me shku asnjëherë te mjeku? A ke tentu ndonjëherë me shku ose diçka? Po ma mirë mos me shku se me shku te mjeku. Pse se Se mjeku t'jep jo, apo jo ato, ato s'bëjnë mirë kur hiq. ti ke jetu 75 vjet edhe s'je kanë asnjëherë te Ja, mjeku ja, dhe ja. je shumë mirë me shëndet. Mirë, ja, mirë. Nuk përdor diçka për gjak ose Jo, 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 hiq, hiq, hiq. Unë nuk kom kur gjo, hiq, as gjak, as tension, as kur gjo, hiq, hiq. për mashallah. Aq ti i run rreth 400 delme për 400 euro Po, dhe pagesë. 300 delme. 300 delme. A ja vlen me punu? Po si ja vlen, po me i pas e një mijë o ma mirë, po s'paguj ma shumë si japin. Pa të mjafton ty kjo rrogë pak a shumë për jetën që e Mjafton bën? mu për mu, se unë e kom edhe pensionin e marrë. Edhe 400 euro këtu edhe pensionin. Po, e unë e marrë. A një aq sa Edhe të... shoqja merr pensionin. Po si pas jeni rrogë se ma të mirë se sa une. Po ku kom rrogën unë 100 euro po na japin pension? 120 euro. Ti tableta nuk po pishe. Po jo sa. Te doktorë nuk shkon kurrë. Jo, jo, jo. Veç me hangër, me pi edhe me jetu. Po sho, që ato tableta shoqja i ha i piket. Se shoqja pije ka me gjaka me këtë sene. Ani, ku ka veç një person familje? No, Nuk të vjen shumë me harxhu. jo. Se pensioninat krejt thonë, me pi tableta, Po, da. me ble ato, me ble ato. Ti s'po harxhojshe shumë, me i pas këto atë mirat. Jo, sa gjë shumë. Jo. Kallzoma axhë një fjalë për fund çka ju kishe thonë rinisë kosovare që do, dalin me jetu në gurbet. A është ma mirë a ma keq? Me pnu ma mirë, po ata s'pnojnë se ma mirë me pnu se cili. E që e lëshojnë, a e, ke, a e keni rinien kosovare që po dalin e, me jetu jashtë Kosovës, ose Po. po dalin me jetu në qytetin Prishtinë e lëshojnë katunin? Po dhe po, A është mirë? mirë, gjikume, po, po do me shku ma shumë me fitu me marrë. Po, Po do shku, me fitu ma shumë, po Po, del në Prishtinë po jeton. po, Axhë faleminderit shumë për kohën edhe krejt fjalë që na i tha. po, s'ka, s'ka.